ta përmbyllur këtë gjë. Në rast se ne do të vazhdojmë në këtë drejtim, unë mendoj që Italia do të ishte një aleat shumë i mirë. Dhe neve do duhet që Itali mos ta shohim thjesht si një vend të cilin e ndihmojmë kur ka hall. Aleat për marrëdhënie ushtarake, këtu po flasim. Po, jo vetëm të sigurisë, por unë mendoj dhe ekonomikisht, sepse ne do t'i ofrojmë siç ka qenë historikisht. Po, një projekt interesant që unë besoj do t'i vlente dhe Italisë, po do na vlente edhe shqiptarëve, do t'ishte, po themi, një bashkëpunim në kuptimin e një tregut përbashkët mesdetar, jo vetëm ballkanik. Mirë, Endri, po. Më duke se ne vajtëm shumë larg duke diskutuar për aleanca, duhet të kuptojmë që të kalojmë çik më konkret te vetja. Ne kemi rreth, po themi 8500 ushtarë janë organik teorikisht. 6500. 2000 janë civil. Po themi 8500 i ke forca ushtarake. Se ke edhe në 2000 ca rezervistë, nuk e diçka e tillë që i ke dashur 100. Tani në Kursk koreanët e verior quan forcat speciale të tyre, 10.000 veta. Brenda një muaji i dolën jashtë luftimit 4.000, 40%. Do thotë ne jemi Sot, domethënë luftra ka ndryshuar, ata nuk ishin përgatitur për dronët. 80% e rasteve casualties në luftë sot janë nga dronët. Ndërkohë që ne jemi totalisht besoj të pa përgatitur në këtë pikë. Dhe sa të shkojmë të diskutojmë, jo do bëjmë marrëveshje me këtë, jo po është mirë njerëz të shikojmë në vete. Ore, jemi realisht, sot që flasim, këtë javë që flasim, në Norvegji zhvillohen manovra ushtarake në të cilët bëhet alarm për popullsinë që të largohet nga kufiri përbashkët që kanë me Rusinë. Për të parë sa kohë i duhet edhe në për të reaguar. Do të publikohet manuali i sigurisë, dhe në vendet balltike, Polonia, Finlanda dolën nga traktati ndërkombëtar kundër minave antipersonel. Në Poloni është duke u futur stërvitje ushtarake për gjithë meshkujt, të cilët duhet të bëjnë shërbim ose një stërvitje ushtarake për të bërë upgrade sepse kanë ndryshuar kushtet e luftimit, nuk janë më një lloj. Gjermania është duke futur 500 miliard, gjermanët nuk harxojnë lek kot. Që ata shkojnë të themi na duan 500 miliard, ata po thonë është lufta. Dhe Macron po thotë Putini është agresor dhe jemi në luftë. Ne në këtë moment, a jemi të përgatitur për këtë? Jo, nuk jemi të përgatitur. Dhe duhet shikojmë këtë, se sa të bëjmë këto manovrat e mëdha, dhe se sa të bëjmë këto manovrat e mëdha, ore të kthejmë një syt në vetja, a jemi të përgatitur ne për një luftë të re me dron, për shembull? Si jemi të përgatitur? A jemi ne për të evakuar apo për stërvitje të popullsisë? Popullatën në për tunele, kjo do ishte gjë. Popullatën në për tunele, paktën ka qenë sa tunele, a mund si do të bërë planet emergjente? Dhe këtu është një edhe karagjosllik i madh se po themi, këtu janë dekonspiruar dhe ato që kanë qenë qendra të shtabit përgjithshëm, tunelet. Edhe qendrat e komandave, vend komandave që të gjitha linjat, këtu janë dekonspiruar në mënyrë qesharake. Të falenderoj